أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله رضي الله سبحانه وتعالى عن فرجين تأييته ولا تنابزوا بالألقاب dhe mos etiketoni njëni tjetrin me lakabe. Ti e kështu, ti e ashtu, mos i dhe emërtim vllajt musliman. Qy ka të emërtime që mund t'i ketë mangësi, topalli, qorri, tullaci, mos me etiketu tjetrin, se një nga ofendimi, deri ke gjona tjera i qik ma shumë, munafik, bidaqi, qafir, i dalë prej feje, i dalë nga suneti, futën ke etiketimet, problem dhe, u ala të nabe zubil e lkab, mos veni, mos etiketoni njëri tjetrin, ka një problem tjetër, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në vazhdim të ajetit, bi se lismu lë fusu u ba'de lë iman, sa emërtimi i keq, ashtë emërtimi fasik mas besimit, Thot imam Taberiu, do me tregu Allahu subhanahu wa ta'ala në këta jet, sa ai person i cili i njëron muslimanët, ofendon muslimanët, etiketon muslimanët, përgojon muslimanët, quhet fasik. Fasik do thot kur tjetri ka kundërshtu fjalën e Allahu, njëri i keq, njëri i lik. Fjallë Allahut vlezën të dashën, bik selismu lfusuku ba'del iman, sa emri keq është me u konsideru fasit mas besimit. Dhe a i cili bën të vepra, si kur se thot imam të beriu, konsiderohet fasit me fjallën Allahut subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.